Ma Bots News Erda. E mi sono messo tipo. Ma lì c'è un po' di libro, hai detto quello? Come folk ti scambia tu? Allora come ti vedi? Ma non è un po' di libro, ma c'è un po' di libro. Ma non è un po' di libro, come ti vedi? Non è un po' di libro, per non bisogna tu. O Bots. Una. Non sta pacco. Ma ora non ti canzo se. Dopo non sta interessante, po. Veta. Pesha ndër qpesh nefësin tem që që aja ke njës me folë vetë me vetëja ajta Allahili jo bre, jo abac nefësin, nefësin se kom njës me folë me vetë me vetë mëre nefësin pesha ndër adhe po mi thëtë ka njëherë të fjallë që dhe që më thëtë Unë e tha jam nefësi, jam burri mirë, kam karakter, thë kej bajake. Po, tha e kam obligim me të qu në pun të këqia, në rrugë të haramit. E, pak më boni mu, më la pak se, të habitu mbre. E për që ata të thira ty me ditë qka është ke farë punit. Me më kalzu se, ti je i lezu shumë i lezën libra. Po. Qërë për dalimje. Tim pas ke thirë për këtë punë, e unë di me të kalëzu t'i shka. Shëshër për i Zotit, këmë ledzu se tim thirë veç kur t'vy, në këmë thirë për hirë të Allahot në iherë. Eh, plakën se dhe në kërkush bre. Mi po vetë në ombër, edhe qëshë për më kalëzën ti, E pas ke pa shumë mirë se t'ka kalëzu shërin e vetë, vetja jote. E lumi aj që e kuptan ku është të bon ka bim. Lumi aj që e din me menagju vetën. E ty të pas ka kalëzu zote i këto. O bac, e pse mi pavone këtë andër, pse pisha këtë andër? Se pak më ka lodhë, e nuk e di arsyen pse. Pse të shetë i vetë në andër se ke bona i vetë për të mje bëngakia. E dhe, ta ka mundësu zëti me pa të vërtetën, që qërë, alhamdulillah. Nëse le nësë gjohë, kërka falje të zëti, e dhe në bështetu të ajë se, Allahu, I pranën të ndimet, Allahu, I falë gjënahat. Kështu është puna edhe në pytje, a ka mundësi une me shkel, me myt, me zaputi qysh, me myt kretë këtë nefës? A ku më ka lodhë bre? Nefësi, s'mon është me myt? Ja. Së më në mytë nefësin, o djali mirë. Nefësin, më në shmin poshtë, vetën tonë dhe shmin poshtë, mi dërzu. Qaja është kur ti nuk lakman në pasoni haram, nuk lakman në sanët huja, në rrugë të haramit. E kështu që më ndohë, Më bon njeri i halalit, në rrugë të zotit, të madhreshën. Shëqërë në rëti, pas ke libra ba, e, të kisha pasën e këtë në herë. Me një libra, në shkën i ke edhe një amare. E dhe rrishëm të marë dhe kam një libe, qërë të që paske. Apo i ledzan, apo që i ki që të... Po mëre, ledzaj, ledzaj libra, ledzaj, atë këtu i ledzaj. Mu, edhe më mrejt s'ko gojë. Zotin, s'mu nëshë më rejt. Po, mas kështë një është vetën ta me më rejt, se s'ko i loqë të një, për ty.
Kështë që lexoj ma mirë ka qenë. E mos i maj vetë sa për me bo me i fotografi, ose sa me bo me i video. Unë, elhamdulillah, nuk raj, po, zdi pëse për që ditë është i me mu, jasë për më besa. Ja, ja, hajgare pak se e di për ty. E falim dirit.